banorët e bashkisë Vaudesit, sidomos gratë, unë i shof shumë mirë vetëm në fytyrë kur kaloj rrugës. Do t'ju votojnë, keni mbështetjen e gratë. Patjetër. Janë lol, mos harrojmë që i kanë pas të dy elementat tjerë në qeverisje. Të dy ju kanë përplasë derën. Pra këtë do ta kthejnë në avantazhin. Nuk e harrojnë, nuk e harrojnë ata sa herë kanë shkuar dhe nuk kanë marrë shërbimin që kanë kërkuar. Të paktën respektin t'ju kishin dhënë. Kanë vepruar me dallime politike. Asnjë kryetar bashkiet nuk duhet të ecin më me parimin se a është element i djathtë i majt i partisë, nuk e di sa parti janë atë, po. Pra duhet qeverisë njësoj për gjithë. Qeverisja duhet të jetë sepse përderisa janë taksa pagues të rregullt të tan, se banorët e bashkisë Vaudesit nuk e di se sa informacion mund të kesh, por janë veprojnë në modelin evropian, janë taksa pagues të rregullt. Të rregullt. Në qoftë se shohin që ka një drejtësi, unë kam provu vet kur kam kanë drejtimin u Isjelsit. Kur kanë pa faturën digjitale që ka ardhur prej sistemit që pata ndërtu një sistem digjital në atko, i kishte çdo muaj datë në datë të bë pagesat e Isjelsit. Dhe nuk kisha problem as me pagat, as me menaxhimin e Isjelsit, më as i lloj gjajet sepse çdo gjaj ishte në sinkron me ta. Kishin besim se taksat e tyre nuk vjellin. Dhe unë këtë gjaj ju a garantoj, e din ata që se baj kur, se du me fjetë e pasër në rgjegje.